Në 60 vjetorin e lindjes së mjeshtrit të madh të futbollit Shkodran, kryetari bashkisë Shkodër Bart Spahia përmes një ceremonie të veçantë që bëri bashk emra të shquar të sportit, I akordoi vlerësimin e mirënjohjes futbollistit Hysen Zmijani. Ai vlersoi kontributin që Zmijani ka dhënë për ngjyrat kuqe blu, si edhe kombëtare në Shqipërisë. Duke lartësuar emrin e vendit ton edhe në arenën ndërkombëtare. Knaçi e jashtëzakonshme për mua me organizuar sot këtë pritje mes miq të shumt, të mi të Shkodrës, të Vllaznisë për një prej ikonave të sportit, jo vetëm shkodran, por edhe aty kombëtar. Kam knaçinë me pas sot të nxyrë teme disa prej figurave më të mëdha të futbollit e të sportit shqiptar, që ka treguar ndonjëherë respektin dhe vendin e jashtëzakonshëm që zën një prej figurave emblematike të qytetit tonë, si Hysen Zmijani, në futbollin shqiptar, por edhe në sportin në përgjithësi. Në shej mirënjohjet për gjithë kontributin e jashtëzakonshëm që Hysen Zmijani ka dhënë për si futbollist, për Vllaznin, por edhe për kombëtarën, duke lartësu, pa dyshim, emrin e Shkodrës dhe Shqipërisë. Faleminderit shumë për tanë kontributin. Jam shumë I kënaqur që jam marrë sot, po mbërsi se nga një herë thojmë më mirë vonë se kur, po ka koha që ju faleminderit shumë. Do me thonë me I fjallë që ba mua pa këto me I fjallë janë gjithë bashkë ulltarët e jetës teme. Duke fillu me I fjallë që janë shumë gjona që mi përmendë, por edhe duhet thamë që mua të ravlej nga nga fëmirisë me I fjallë që I urej falimderit shumë. Pastaj duhet thamë që bashkë ulltarët ba mi pa Sokolin, Mirelin dhe Sul dhe Mullarin me I fjallë, jam qysh 18 vjeq me ta dhe qysh se I kam varë. Pa 16 ke kënë ti. Dhe duhet thamë që dherë kur I varë me kuz, ishim bashkë ulltarë dhe jam shumë I knaqin me I fjallë që I mërëdhen për me respektu sot me I fjallë. Sigurisht që duke pas parasysh dhe flamurtarin që na respektan dhe nga një herë kena shumë të fështirë për me aja rikëthy atë që na kanë ma. Po unë jam shumë mirë njës me I fjallë që flamurtari na ka fëtu shpesh, I kam shku shpesh, dhe shpresoj gjithmonë e amicia do mesin në mes ekipeve, në mes personave që janë shumë të dashtë dhe ju falenderoj shumë. Pjesë e kësaj ceremonie në nderim të mjeshtrit të futbollit Hysen Zmijani ishin kolegë të tij, familjar, miq dhe drejtues të sportit, artist të njohur nga Shkodra, Tirana e të tjerë. I lindur në Shkodër në vitin 1963, Hysen Zmijani mbetet një prej emrave të shquar të futbollit shqiptar. A I ka luajtur në Shqipëri, Francë, Arabi Saudite dhe Gjermani. Në nderim të ti në Shkodër do të luet edhe Kupa Hysen Zmijani, ku në fushën e lojës do të zbresin disa nga emrat e shquar të futbollit shqiptar të viteve 80.